Tani këtë më duhet ta them me sinqeritetin më të madh deputetin që do prezantojmë Rishtas nga një grupim le të themi që nuk është fort simpatik madje me bindje mund të them që janë vërtet antipatik. Ky është më simpatiku i atij grupi. E mirëpresim me kënaqësi në studion e Kafe Shqetën në këtë mëngjes zotin Semir Korreshi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Korreshi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tani e keqe me madh zot, keqe me të vogël, ëh. Jo, nuk i futëm fare 800 në fakt, thjesht jemi paksa të paqartë për përkatësin tuaj të ai grup. Çështja është këtu, zoti Korreshi. Kam nevojë tani me një pyetje. Dita e djeshme ka qenë intensive se takon takimeve në kampin opozitar për çështjen e kandidatëve të zgjedhjeve të ardhshme vendore, por ju zgjodhët deri në një gjykate. Shko, e thënë këshu të trem pak, zhjo dhe në gjukatë dhe një njotë partiz. Më përën të isha në mende dhe më herët. Realisht, kjo është artifica e fundit, ku brenda partiz demokratike, unë, dikush tjetër, që jemi etiketur, dordë leca, qitu, pavarësi se gjithë ditën, bëjmë më shumë, flasim më shumë kundë qeverisë, se sa shumë atë tjetë që i bjën gjokë si që opozitarë të vërtet. Dordolecët ju quajti dordolecët që jo jemi korrekt, jemi korrekt. Jemi korrekt, është një analizë lapsit, dordolecët që e duan partinë në gjykatë ishte. Jo, duke, shiko, kemi kuptuarme, unë me gazdarin nuk kam asnjë problemi. Në sensin jemi mësuar them të dëgjojmë çdo gjë këto kohët e fundit. Por realisht kjo është artifica e fundit për të gjithë ata që mendojnë ndryshe brenda Partisë Demokratike. Të din, orë ndahet shapi nga sheqeri, pra mos ketë më, të themi, skuza, pra mos ketë më, justifikime që ka dhe një vendim gjykate, presin një vendim gjykate. Një sekund. Ne flasim që... Zotë Korreshi, ju lutëm, që t'jemi super qartë me publikun që përndek dhe besoj, ju merrni me mend që një pjesë e madhe e publikut është një publik opozitar, pjesë e madhe tyre janë demokrat. Çështja është, ju nuk e keni të qartë pas gjithë çfarë ka ndodhur, se me kë është baza e Partisë Demokratike, se me kë është partia, se kujt është partia, keni nevojë për përgjigjen e një ankimimi dhe një artifice që e keni bërë po ju vetë? Tani është mëngjes dhe që ti hysh është një diskutim i gjatë kjo pjesë. Jo, ma thoni shkurtimisht. Unë po shoh pak partinë për shembull në këtë moment, 44 mijë njerëz të korrupt. Ja, s'ka shumë mirë. Edhe unë të kjo pjesë, asë njërë se kam kundërshtuar këtë pjesë, që nuk e di sa më ke ndjekë dhe mund ndjekësh, unë nuk kam diskutim fare që Sali Berisha kur nërë ku doj kandidoj fiton, okay. Nuk kam as absolutisht as një loj dyzimi të kjo pjesë, nuk kam as një loj dyzimi as të pjesa që Sali Berisha dhe në 6 mars kishtë kurbë më të lartë dhe realisht të gjithë demokratit i dharë shpresën se të drikëtem pushtet pas 9 vjetësh që Partia Demokratike nuk i takon të rritë në opozitë, parvejt për posë gjithë këtyre që ka bërë. Qarë mendoj unë dhe që a thot baza, ka një ndasi shumë të madhe. Pra, në qofë se ne do të klasin për baza, të i kurrim për ditë, unë mendoj dhe 6 marsi dha verdikt në ti, po Sali Berisha e kam bështetjen, dhe jo grupi i themelimit, por Sali Berisha e kam bështetjen, që të flasim dhe këtu qartë fare. Qa dalimi ka grupi i themelimit, tani po bëni ju një diversion tjetër, më duket. Qa dalimi ka grupi i themelimit me Berishën? Të lutëm, jam gjë mua një sekundë. Sali Berisha është aji që ka votat e Partisë Demokratike, sepse ka, ne jemi bërë demokrat prej Sali Berishës, që të flasim realisht, unë nuk kam pas as turbën, as guximi dhe kur shta që nuk e mbështet Sali Berishën. Por, ka ca gjëra të cilat nuk ka kërkuar në basë ikës të Zotit Basha, në grupë parlamentar, kur ne kemi bërë takim në Zotin Berisha, që procesi që duhet përvijonte, tani që iku Zotit Basha, procesi përvijonte duhet të ishte përbashkues. Dhe kam dhënë dhe piketa se si duhet, se si bëhesh arrijesh në bashkim. Pra, çfarë do të thotë? Gazdaria, po të po flasë me gjuhën e gazdarisë, etiketoj jo grupimin që bëjmë pjesë unë, se unë jam Semir Korreshi i përkas Partisë Demokratike, unë jam vetëm. Në dhe në sensin, unë mendoj dhe gjykoj si unë. Jam dita ditës me qytetarët e mi, jetoj këtu në qytetin tim, por duhet të them që 7-10 me 30 etiketuat mas 6 marsit. Nuk po them e televizionin ju që mos të keq kuptohemi, por paka shumë atere gazdaria vendosi që
shumica ishte 7% e zotit Berisha dhe 30%. Po pikërisht apo ç'lidhje ka një artificë ja, pra, till me të shkuarën në gjykatë tani me që jemi tek këto ja, gjetjet ekstraligjore, padia e zotit po ju ndihmoi pak zoti, zoti Kurishi po nuk mos ndihmo pa përhak se do dal atje edhe si ta duash. Jo, çështja është se nuk e kupton dot publiku dhe gazetaria që ju etiketoni si të till, nuk e kupton dot se si ju doni të bashkoheni. Por shkoni në gjykat për një ankimim të një çështje ku ju nuk ishit pal. Po të tregoj, ja dhe unë doj, për mua si do të ishte më mira, ti që është dorë nga ankimi dhe palet ta gjeni rrugën tavolin. Po nuk ju presin në selit PD-s dhe keni nevojë të shkoni te dera gjykatës? Kush nuk pret selit PD-s? Patjetër që na presin selit PD-s, kush ta jo? Të do të kuptoj. Po kush tha ti që unë se kam bërë këtë përpara te selia PD-s? Okay. Se për përpiqem të them ty. Po keni gjithkohon tuaj për të më shpjeguar. Po pra, edhe unë po të them që mbas ikjes të zotit Basha, këtë isha duke të them, dhash argumenti se si duhet partia duke marrë që nga Lushnja, sepse nuk mund të flas për gjithë Shqipërinë pavarësisht se unë jam votuar në Lushnjë, po të them Lushnja si rregullohesh dhe kërkova që pjesa tjetër atë që e quajtur 30%, që ta quajmë katër ato 4000 vota që mori kandidati tjetër, ishin përfshirë, pra përfshiheshin në një proces ku dhe kjo pakicë të ishte sepse ngjeli sekretari Degës, kryetari Degës, nënkryetari Degës, apo një 10 kryetar grup seksionesh, po 4000 tjerë votues. Pra tani nuk mund t'i zhbësh gjithë ta demokratë, dhe këta demokratë. Pavarësisht se unë isha nga ata që kërkova që edhe në 6 mars të një kandidat vetëm. Qoftë dhe jashtë partive politike, pra as nga grupi i themelimit, as nga PD-ja, po dilim vetë të pavarur, por të tregur politikës së madhe që nuk, që po të duan demokratët dhe vetëm dalin. Pra, kam bërë gjitha lëvizjet, unë, personalisht, pasaj, se si e keni ndjekur ju rrjedhën politike. Kam shkuar në selinë e Partisë Demokratike, bashkë me të dyja grupet, brenda Degës, Partisë Demokratike, Lushnje, me sekretarin sot për gjithë. Po, e kemi përcjell, zoti Koreshi, dhe e kemi vlerësuar. Kam kërkuar se si rregullohet partia. Tek pjesa ime unë kam bërë këtë. Pra, nuk marr leje tek kujt, unë kam pas për fatë keqë a i që ka pasu padron ka vdeku, vetëm baba i mund mjep të mor regula dhe mund të vinë të nuk dut. Pra, unë gjithë gje bej atë që ndjej. Unë nuk e shof këto zgjede që ty me dy kandidat, nuk do pranoj kur ty me dy kandidat, do të bështes atë që duan të ashtësia Partisë Demokratike, njerën nga bime bënd gjash mas, nuk imi pa gabime, ta them dhe pavarësisht përpjekjeve, kur një përpjekje dështon prapje fajtor. Zoti Koreshi, çfarë do presim nga grupi juaj pas kësaj shëtitje e dera e gjykatës? Atëherë do të shëtitje. Fatikisht nuk ishte shëtitje, ishte diell, fatikisht na kapi çik dielli. Po pa prandaj cilsojm shëtitje. Edhe un po them që realisht, duke qenë se ne kërkojmë e kërkuam aset kombëtar Partinë Demokratike, tre gjyqtarë nuk mund ta mbajnë varur. Ne nuk diskutojmë fare për vendimin, tjetë vendimi tjetë ashtu si që gjykojnë në dhe e mendojnë gjyqtarët, por duhet të japim me shpejtësi një vendim. E kuptoj. Qoftë në favor të komisionit të themelimit apo tjetër. Kjo është pak rëndësishme për mua, që të paktën ata demokratë që mendojnë ndryshe, të dinë sepse ka shumë nga ata që zoti Koreshi, ju e dini, argumenton ndryshe. Ju e dini që një pjesë e madhe e opinionit publik dhe zërat nuk e shojnë me sinqeritet këtë qëndrim tuaj. Do doja të vinte në këtë moment, nëse besoj do të jeni të hapur edhe për një opinion ndryshe, zoti Genc Gjokutaj. E njihni si emër? E njoh dhe personalisht. Okej, okay, super. Zoti Gjokutaj kishte një qëndrim shumë interesant në fakt, pikërisht në aspektin ligjor. Është ajo që na bën të kemi pashmangshmërisht pyetje. Ekziston në paktën për të qetësuar shpirtin në këtij grupimi një vendim gjykate që e ka ndarë se kujt i takon partia edhe me procedurë ligjore. Është një procedurë ekstraligjore më pas për ata që nuk e kanë ndjekur dhe kanë qenë jashtë, le të themi këto muaj të fundit, që është pak e vështirë për t'u shpjeguar. Zoti Gjokutaj, e para ju lutem, na e shpjegoni ligjërisht atë që po bën ky grupi Ali Beja, i Basha etj., ta quani si doni, dhe sa e qëndrueshme është ajo dhe sa e sinqertë ju duket juve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Në lidhje me këtë temë, unë e ndoqa zotin Koreshi, problemi këtu nuk është teknikalitet ligjor. Dhe ajo që në gjithë ligjërimin e ti të tërheq vëmendjen, të bën që të lini në fakt disa pyetje, si, të tila si
çfarë përfaqëson zoti Koreshi, zoti Sula, përfaqësojnë nominalisht zonat e tyre apo përfaqësojnë pjesën e grupit parlamentar të zotit Ali Behaj? Sepse kjo është shumë shumë e rëndësishme. Pasi e gjithë kjo sjellje e çuditshme e tyre duhet dekriptuar tashmë. Kam shtypjen se ishte një pyetje për ju zoti Koreshi dhe po e perifrazoj. Ju nuk keni një bindje tuajën që ju duhet një vendim gjykate për ta ndarë? Jo, edhe kujt grupi përfaqëson nominalisht veten apo grupin e zotit Ali Behaj? Fjala për ju zoti Koreshi. Unë përfaqësoj veten time, nuk kam një mandat për përfaqësuar dikën, unë përfaqësoj veten time. Unë dëgjoj shumë pra emisioni nominalisht. Ju përfaqësoni nominalisht veten tuaj për zonat tuaja? Atëherë unë nuk kam marrë përsipër ti jam as përfaqësuesi grupit as kryetar grupi. Okej. Okay. Po. Jo, qartë. Atëherë nëse do të jetë kështu, zoti Koreshi ka të drejtë sepse ta rrezikojnë të mbeten jashtë garës, kështu që këtyre vërtet do duhet një vendim që ta nuk kanë problem me këtë do bëjnë. Ta kanë problem kush do ta fitojë thotë të gjyq, që ne të dimë thotë se me këtë merremi. Dhe problemi është ky. I parë, problemi i parë. Një sekond, që ta kuptojmë. Pra po thoni që edhe kam ju zoti Koreshi, po thoni që ju nuk e keni një bindje tuajën personale përderisa përfaqësoni veten, se me kë jeni dhe keni nevojë për një artificë të tillë, po thoni. Ja po të them, atëherë un po të flas jurist tani dhe së politikan. Okej. Ligjërisht sot Partia Demokratike përfaqësohet nga zoti Ali Behaj. Ligjërisht. Pra, në qoftë se të marrësh, po të vesh të marrësh në gjykat, merr prapë Lulzim Pasha. Pra sot, po të vëm te grupi i themelimit, a regjistron dot pa dëshirën e zotit Ali Behaj kandidatët në cilën e Partisë Demokratike? Jo. Atje, është një artific ligjore që duhet zgjidhur me urgjencë. A ka kosto Partia Demokratike ose kandidatën e saj mos regjistrohen në ciklin e Partisë Demokratike? Kjo është një pjesë ligjore. Po zoti Gjykuta do të keni fjalën po ta ezauroj zoti Koreshi. Pra, kjo do zgjidhur. Ore, ta din demokratë. Pra, nëse unë për shembull, të marrim rastin tim konkret se tu të flas për veten time. Nëse unë kam papajtueshmëri ose gjykoj që vija politike që më ndjek zoti Sali Berisha nuk është ajo e dur, jam brenda Partisë Demokratike dhe argumentet të mia nuk kam dhe ato që kam për të thënë zoti Berisha nuk kam se ti bën nëpërmjet televizionit po i bëj aty organizacionin e Partisë Demokratike. Pra këtë jam duke thënë. Atë shqetësim që kam pasur dhe si bësh Partia Demokratike kam thënë zotit Berisha në mbledh grup parlamentar të dy takimet e para. Pra ato i keni të regjistruara, të komentuara dhe nuk janë, unë nuk dal dot nga vetja te kjo pjesë. Prandaj po të them, a mund zgjidhet për demokratët të dinë që edhe këta kandidatët që do hynë primare, në çfarë sigle do hynë? Pra, kur themi që ne do të hynë kandidat, përderisa kam bindjen unë dhe jo bindjen, po e kam ku diun, veto që duhet të hynë një kandidat. Ore, bie fjala zoti Ali Behaj nuk neset, nuk ta jep firmën, se del gjithë deri vetëm grup. Ç'të bëjmë ne tani? E regjistrojmë dot Partinë Demokratike pra kandidatët në emër të Partisë Demokratike? Jo. Atëherë pra s'bëm as i gjatë, prandaj duhet ky vendim i gjykatës artifici i fundit për t'i dhënë dhe rrugë ligjore kësaj pjese. Sepse do të them një gjë, në ditën që nëse vendos gjykata probashës, nëse vendos gjykata probashës, çfarë do bëni? Do vend me bashën. Gjencë unë kam thënë, jo, ai kam thënë ç'a bashën më bën. Unë nuk jam për rikthimin e zotit Basha. Ore, se tani që të kuptohemi, se Miko Reshi flet për veten e vet. Unë nuk jam më për rikthimin atyre që janë në rreqet e ikin. Pik. Nuk themi në gati ku ishim. Kam marru kjo pjesë për mua. Okay. As më të votoj kur një gjë të tilë. Do t'jem kundër. Me gjithë forcë. Okej. Okay. Tani, zotë që kutoj. Të them të për të mbaruar. Po të lutem. Unë e di si jam, qofse do të marrë i zotë i Berisha, të dim gjithë që e shë i kërëta. Okay. Qofse do të marrë në këllë e Libje, ne në grupin e fundit, në bedhën e fundit, unë kam. Tanë që ne duhet vazhdojmë dhe konsistojmë në gjithë takimet, që duhet rritë një grup pune për negociurën për në tjetër, me urgjensë. Pa dalë dekretit. Te ajo darka, te ajo hotelit. Si darka hotel? Jo, më të po flas, unë po flas, s'kam as darka së hotel. Jo, po flas për atë takimin e grupit. Ishte pardije mbledhje grupit. Okay. Mbledhje grupit që ke bërë në stilin e kuvendit. Rishtas, e kuptova. Jo, atje shenga darkë, se të kishtis, unë vajta i shkjetis këshenga së drekë, prisa ta e darkë, po s'kisha së darkë. Me që të kjo është keni këtë fiksimi tuaj me perimet ju të lushnjës, nuk e di pse. Po çat vendeni, ja kalojmë qeverisë.
Problematika ime ishte vetëm një gjë. Unë kam thënë dhe jam gjithmonë që duhet ngrihet një grup negociator për të dyja palët me urgjencë pa bërë primare, sepse kjo pjesë e vogël që konsiderojmë ne 30% do të ngelet përsëri pa përfaqësuar dhe pa marrë pjesë. Dhe do të jetë një problematik që do t'i peshoj kandidatëve në zgjedhjet. Kjo është gjithë ajo çfarë mendoj. E kuptoj. Zoti Gjokutaj. Zoti Gjokutaj, ma shpjegoni pak se në aftësitë mia juridike jam paksa i kufizuar. Tani, kemi këtë vendimin e gjykatësit Agron Zhukri, që ja ka kaluar vulën e partis, grupit të rithemelimit, apo jo? Jo, ajo ka depozituar statutin e grupit të rithemelimit, që në fakt është Partia Demokratike. Po. Ju dhe dini që në datën 11 vjetor të vitit 2021, kuvendi është hapur me statutin e vjetër, dhe mbas bërjes së ndryshimeve në seancën e parë të tij, është vijuar dhe vendimet janë marrë mbi bazën e statutit të ri. Po. Dhe ky statut brenda fatave ligjore është depozituar në gjykatë. Çfarë është statuti në vetvete? Statuti në vetvete është kushtetuta e partisë. Okej. Okay. Ligji themelor i partisë mbi të cilën ndërtohen të gjitha forumet, departamente, institucionet e partisë. Gjithë jeta partiake. Gjithë jeta partiake. Dhe që kjo të marrë formën ligjore dhe që partia të paraqitet subjekt elektoral dhe në subjekt në jetën politike, duhet të depozitohet në gjykatë. Këtu fillon dhe komedia, që nuk e kanë kuptuar dot Zoti Koreshi, Zoti Sula dhe ata dy tjere që kanë vajtë atje. Andja Ulliri dhe Arbia Galliu. A, bravo. Tashi, çfarë ndodh? Çështja, kjo çështje që po diskutohet, ka tre elementë. Unë do të doja ta besoja Zotin Koreshi në dëshirën e mirë të tij, por këtu janë të cënuar tre elemente, është i cënuar besimi në ato që ata thonë, ligji tek i cili ata nuk besojnë, sepse këta thonë ne duam vendimin e gjykatës, dhe ka një problem shumë të madh moral. Okay. Zoti Koreshi përpara se të shkojë të kërkojë gjykatës të vendos në lidhje me, po kur them Zoti Koreshi të katërt, të më kuptoj drejt. Po. Po më që është problem. Jo, është problem etik, nuk kështu që këta deputet përpara se të shkojnë të kërkojnë gjykatës, se ju nuk jeni as shoqëri civile as grup interesi. Ju jeni antar të Partisë Demokratike. Dhe përpara se ju të kërkoni gjykatës xhevap çfarë bëhet dhe me shumë të drejtë, ju duhet të ndërmerrni vullnetarisht aktin tuaj. Sepse ju nuk keni nevojë t'u tregoj se çfarë ka ndodhur gjykata, se çfarë ka ndodhur datën 11 dhjetor. Ju nuk keni nevojë t'u tregoj se ç'bëhet në 8 janar. Ju që doni sot të ndani se e kujt është partia. Ju nuk keni nevojë të merrni vesh nga gjykata se ç'ndodhi në 6 mars. Pra këto janë ngjarjet ndodhura publikisht, të cilat determinojnë jo gjykatën, por ato vullneti, sepse vullneti prevalon. Dhe mbi bazën e këtij vullneti, prandaj është shumë sarkastik ai ankim, është shumë cinik ankimi që kanë bërë, sepse Engeleda Libeaj, mua më vjen shumë keq sepse ka qenë ministër drejtësie, ka firmosur një kapitullim profesional me atë ankim, në kundërshtim me të gjitha rregullat e ligjit, dhe kjo është e pafalshme, mirëpo ja që një mendje diabolike, një kokë e çmendur të gjithë i çmend, dhe kështu që u çmend gjyqtari i shkallës parë që e pranoi ankimin e Alibeaj, është për shikuesin duhet ta dinë, nëse do të ndiqet logjika e Alibeajt, atëherë të gjithë shqiptarët që janë në Shqipëri mund të vinë në Tiranë dhe të ankimojnë cilin do vendim që merr gjykata. Pse? Sepse ata nuk e shfrytëzuan mundësinë ligjore që në atë gjykim të kërkonin të futeshin si persona të interesuar dhe më pastaj të derivonte ankimi i tyre plotësisht i lishëm. Por, kur ti nuk e ke shfrytëzuar këtë mundësi, sepse mendonin që e kishin, nuk do të pranoj statuti, sepse ashtu kishin thënë, se sa për djeni pjesë e establishmentit qeveritare, edhe një kjo pjesë e opozitës, e cila dhe sot e kësaj dite është në dirizhurën e saj. E kuptoj, Zoti Koreshi, keni një replikë për këto? Ta mbaroj. Po, ju lutem, gjokutoj, po. Ta shti, qëfar kërkohet nga gjykata? Nuk e di këta deputet cili është vullneti i demokratëve dhe statuti është një akt formal. Mos na digjni pyetjet, zoti Gjokutaj. Megjithatë Koreshi
Bashkangjisim përshtypjet tona ndaj pyetjes fundit të Gjokutit. Sepse Gjokutaj me radh pyetet. Mjafton kjo që sapo bëre, kam përshtypjen është thelbësisht e rëndësishme. Se ka një gjë Flavio, ti të heroj. Atëre, ta kanë bërë një ankim, që e dinë më mirë se ne se çfarë do me thënë ky ankim. Atëre, çfarë synojnë këta me këta ankim të provojnë? Se ankimi do të provojë diçka. Okay. Të provoj fakti që... Ta lëm të përgjigjet, të Gencit, lutëm. Jemini me 1500 karike, bëri 5004 delegat. Qfarë që nëjnë të provoj, kjo është problemi? Ta lëm të përgjigjet në Zotin Koreshi. Po, dakor. Unë për me ndoje që kështë kalur këto 11 dhe 18 ore dhe kam të në opinionit e mija, me gjitha të në qovë se tonë unë ja prapë. Ka kalur këto një para gjukatës ju, pra ndaj e kini memorin e shkurtur, ose ma kanë shkurtuar memorin. Opa, me gjatë është, tani këtu ka drejt Gjokutaj, para gjukatës shkuat ju, dje. Jo, kush bësha ka me këtë, hynë të killer atë e pluralizmit politik. Leta, gjëmë për shtypin e Zotit Koreshi, me komendin e ty. Zotit Gjokutaj, po ti qëfar kërkon një gjukatë në apendit, a kërkon të dajt mua beti 11 vjetorit, apo shkërkon këtë ti? Që thua, unë kujtova se kanë kaluar të, që kujton ti se bëhet atje? Kujton të ndajnë parcela, bujësore, që mendon ti se bëhet në apel? Po, të lutem të që më kërkoj pak seriozitet në këtë punë. Po për shaka pas taj ka një rubrik tjetër syri. Mirë pra mirë. Kur të marosh ti që të qetësohesh, mirë dhe ishte dhe, që të qetësohesh. Unë jam shumë i qetë personalisht. Por s'mund të jemi qetë. Sa orë pune, Por juve, sa orë pune ka marrëzuar për Gjenci, të lutem të gjejmë reagimin e Zotit Koreshit. Por juve, Gjenci, në lojë principin mbi të cilin mbështesni performancën tuaj. Është absolutisht e drejtë, por të lutem, Gjenci, i ke qarta pyetjet. Po talleni me një vullnet majoritar dhe po bëni shëtitje në gjykatë dhe ju shikon bileti dhe thonë dore këta që nga vërtet me rafqi. Ndërko që ju jeni kukulla e radhës e matrioshkët një sekund. Zotë Gjokutaj, për jepni dhe përgjigjet, leta thotë fillimisht Zotë Koreshi dhe ta... Pa tjetër se unë e di në themel problemin. Po pa tjetër, po... Dini e thoni... Gjenci, të lutëm, Gjenci, se nuk është korrekte. Nuk është korrekte asë përstuarin që kemi. Gjenci... Dashur Sula, jam me grupin e themelimit sepse është vullnet majoritari kësaj partije. Pastaj të shikoshti se çfarë bëhet. Po ju dorëzoni, ju firmosni ligje për të nxjerrë Sali Berishën nga politika dhe Ilir Metën dhe tash shkoni dhe kërkoni në gjykatë drejtësi dhe keni merakun e madh. Nuk doni as Lul Bashë as njëri. Kush i ha këto? Sa i mirë. Le të shohim, le të Genci, të lutem, ta dëgjojmë Zotin Koreshi dhe më pas mund të replikojmë përgjigjen e tij. Të lutem Genci, kërkoj mirëkuptimin tënd seriozisht tani. Zoti Koreshi, ju lutem fjala për ju. Besoj im, i keni qartë edhe pyetjet e Zotit Gjokutaj. Ska problemi fare, unë i kam qarta dhe... Dhe ju lutesha për një përgjigje konkrete për se cilën? Pa tjetër për gjitha konkrete. E para du t'i them Zotit Gjokutaj se sa orë pune kam unë për të ardhë partijet demokratike në pushtet, nuk e di të tjerë ta i kanë apo jo. Njës të tjerë sot që ka marrë flamurin edhe ne nga tregojnë parimin. Por, gjithsesi, kjo është një çështje tjetër e vlerësojnë njerëzit. Se sa vota morëm 25 prill në Lushnje, prapë këtë ja lëm të vlerësojmë njerëzit. E kupton? Por, gjithsesi, po flasim parimet e njerëzit. Po, unë nuk kam qenë asnjë kundër vullnetit të 11 dhjetorit, ashtu si nuk mund të hesht dhe për ata që nuk e duan 11 dhjetorin. Kjo është ndarësia. Kjo i ndapojnë ndanë demokratët sot. Pra, qofse do thuash që është shumica atje, po, por unë nuk kam parë në asë një parti politike që pakica nuk përfajsohet të parti politike, po të zhbëhet, nuk duhet vini me këtu dhe duhet shpallën një akoma armisht popullës i në ndirë. Kullu tha kjo, zëti, Koresh, askur? Një sekund pra, sepse... Edhe nëse shojmë deklaratet e Berishës, nëse shojmë deklaratet e Berishës janë përbashkuse, madje një pjesë e madhe e majorancës, tani duhet jemi sakt këtu, një pjesë e madhe e mbështetësve të Zotit Berisha, u mërzitën kur ai la një shtek të hapur për grupin Basha, Alibeja, Bardhi, e tjerë, apo jo? Me gjithë respektin, në gjithë se doni që mendimin tim... Një me knajsi. Nuk mba dera hapur pas një loj pozicionin parti politike.
I gjithë procesi i grupit i themelimit nuk përfshiu 30% e demokratëve, se nuk u bën pjesë. Okay. Sepse pikërisht për pjesën e gjykatës ky 30% gjeli jashtë, sepse besoi që nuk ishte ashtu, pavarësisht gjithë atyrave, dhe nuk është sot pjesë e strukturës së Partisë Demokratike. A duan Partinë Demokratike, a duan të përfaqësojnë gjithë demokratët? Që do zgjidhje. Pra, a është përfaqësuar kjo minorancë në Partinë Demokratike sot? Jo. Në asnjë strukturë, në seksion, në grup seksion, në kryesi, pra... Zoti Koreshi, unë po përpiqem fort ta kuptoj logjikën tuaj, po përpiqem seriozisht fort ta kuptoj logjikën tuaj, por në çdo arsyetim tuaj, pyetja që na lind natyrshëm është, po këtë shqetësim për përfaqësimin e këtij 30% të demokratëve, do e gjeni zgjidhjen tek gjykata apo tek partia me partinë? Pra, me partinë tentuam disa herë, unë personalisht kam tentuar disa herë ta bëj këtë. Dhe kam gjetë derën mbyllur. Okej. Nuk është dashur ta bëj partia për pjesën 30%. Sepse ka frikë që po të vëmë në prapë atje ta kanë gjetë të rahat, dhe po të vëmë në prapë atje do na vinë, do na zënë vendet. Kjo është logjika që kanë ndeshur unë përballë. Që ne nuk kemi as për të zënë vendin njeriu, as ngarë me njeriu. Rëndësishme është vinë demokratët. Ne nuk kam lindur, nuk kam pas as babën deputet, as nënën deputete, i kam pas punëtor thjesht dhe nuk kam ndërmend ndonjëherë që të vdes deputet, siç që nuk e lëshojnë prej 7-8 mandatesh katrinë deputetit. E ndërkohë i kanë humbur gjitha. Tani të them dhe një gjë tjetër. Po. Pashën dhe Gazbar për 2 vjetë dhe Gazbari do bëj gjithë kjo se po të gjitha ata njerëz që pati lul Bashën brapa, nga njëra humbje në tjetrën, i ka Zoti Berisha në krah. Përveç Luzim Bashës dhe Gazment Bardit, gjithë ata tjerë atje janë. Apo se është kështu? Në qoftë se nuk është kështu, hajde flasim. Pra kemi ata kryetar qarqesh, gjithë kryetarët e qarqeve atje janë. Pra vetëm Zoti Bashë e pati farë, ati da të te përzumë, një kërkun tip të dërejqin, unë i parë. Edha, po këtë nuk të kërkata do të... Të lutem, tani, a ka mundësi dhe unë të mendoj dryshe, edhe të nuk se mendoj të përmendetare, që të temë? Kemi për të vizita... Unë përndam që se një koreshi të i gjithë gjëkure. Logikoj, mund të jemi idiot, ignorant, buta Allah, po mua më ke votu një dhe unë e mendoj kështu. Partia Demokratike nuk bërë një proces që ne kërkuam përfshirëshin të 30%. Ta jo do bënë zgjene për 3 ditë. Nuk mund të bënë 157 seksione për 3 ditë. Êshtë absurde. Të lijen jashtë kryesisë 30%. Zoti Gjokute, cila është si pas jush në këto momente, ku i gjithë fronti opozitar duket se po shkon drejt një bashkimi, ku edhe jurikimja njohu letemi popullin ose popularitetin. Zotin... Po falë se pëndërvinë. Nuk ka pse të flitet me këto gjuhë, kur ne, unë realisht i pari, flasë për një bashkim dhe duhet këtë një bashkim. Absolutisht asë njëri nuk është për... Jo, duhet të kuptoj nga konteksti edhe strukturor dhe ligjor për Zotin Gjokute e shkëpytje, dhe sigurisht ju jeni lirë dhe me knajsi madje të keni dhe përgjigjen tuaj. Si shkohet strukturalisht drejt atij bashkimi që aludon Zoti Koreshi në këtë kohë kur i gjithë fronti opozitar duket se ka gjetur dhe pranuar një konsensus për të dalë me kandidat unikal? Shiko, po bashkimi është akt vullnetar, Flavio. Dhe është vullneti i këtyre individve nëse bashkohen që imponohet gjykatës dhe jo gjykata vullnetit. Çfarë është gjykata? Gjykata është një aparat fotografik i cili fotografon çfarë ka përpara. Në rastin konkret, politika derivon një problem matematik. A mundet kjo gjykatë të thotë se nuk mund ta thotë që nuk ka pas kuorum në 11 vjetor? A mund të pretendohet që s'është pretenduar asnjëherë, dhe kjo është një vërtet shumë e madhe, nëse ka pas manipulime në votim? Këto janë pjesët thelbësore të qëndësishme të procesit të rithemelimit, i cili formalisht duhet të depozitojë në gjykatë, dhe ky diskutim nuk ish më. Nëse do të ishte vullneti për bashkim, atëhere i kishin grupi që thotë Sajmiri të gjitha mundësit, por duke përdorur blinda gaz lotësielës nga njëra anë dhe nga anë tjetër shkruanin mes tymit platforma bashkimi, kjo është metod putiniste, që këtej donte të bënte paqe në Ukrainë dhe këtej bombardonte NATO-n. Kështu që këto janë fakte shumë reale. Dakord?
dhe kanë dashur ta mbrojnë se linjën e partisë dhe me policinë e shtetit. Dim gjitha këto, janë plagosur njerëz. Pra un po them, shikoj sa i mirë të më kuptosh drejt. Juve duhet të shprehni nominalisht sepse ju e dini orë ju jeni antar të partisë. Mëse e dini ju se si është realiteti, un po të isha në vendin tuaj, un do bashkohem me atë që kam parë. Jo me Gens. Atë që më thon me vesh. Pra un do t'i bindem vullnetit majoritar. Ju nuk e keni bërë në grupin parlamentar këtë punë. Prandaj keni cicëron dhe del në emër të Partisë Demokratike, se Engeledi e fillon bledhjen me 18 veta dhe përfundon me 12. Atëre, duke dalë Sajmiri, dalë Dashnori, duke dalë Arbi, edhe Andja dhe të tjerë, duke shprehur vullnetin e tyre në favor të vullnetit të bazës, për të cilin po digjeni ju, e kupton? Duke dalë në emër të atij vullneti, juve lehtësisht e poziciononi veten në krahun e duhur, në krahun e vullnetit majoritar demokrat të shprehur edhe me kuvendin e 11 vjetorit, edhe me referendum, por së fundmi edhe me 6 marsin. Tashti, sepse në 6 mars vërtet Edi Rama është e kupton, është formula 1, nuk kapet ai, por të paktën të dytët u bë një votim. Një votim që pati kosto për elektoratin dhe ai votim nuk i bindi. Nuk i bindi sepse Alibeaj, e kupton, duke për dhe grupi i tij, duke përdorur këto artifica, këto falsifikime të vullnetit të partisë dhe duke u nisur me autorizime false. Shiko, autorizimi çfarë është? Është formalizimi i vullnetit. Vullneti nuk është më. Çfarë i kërkoni gjykatës? Çfarë i kërkoni gjykatës? Kështu që ju e bëni. Mo duk, m'fal, zotë Gjokutaj, bashkë me këtë pyetje kam nevojë. Zotë Gjokutaj, ju lutem që ta bëjmë pak më konkrete edhe për ata që po na ndjekin. Përveç kësaj që sapo that zoti Koreshi, mua më duk sikur po le të themi po i bëni një presion përveç e një nderë ndoshta jetëgjatësisë qeverisë, po bëni një presion rithemelimit ose Partisë Demokratike, quajeni si ta keni ju për më volitshëm. Sikur ose do na pëlqej politika juaj, ose do na pëlqejnë pozicionet që do na jepni, ose për ndryshe ne jemi të gatshëm t'ju prishim punë pavarësisht një pjesë të grupit. E ke kuptuar gabim. Me pak fjalë kjo u duk. Jo pra. Okay. E u përcen dhe njëherë. Unë, e di pse thash për 11 dhe 18 dhjetorin, qofë se të kuptoni, po të e përsëris njëherë, po i bëj një të shkurtër. Po ju thoni që ju e dini që vula i takon rithemelimit është e planuar nga gjykata, por juve... Në qofë se ke dëshirën e mirë të japë të gjithë argumentet si që mendojmë. Unë si që mendoj, unë po tisha se Liberisha, po tisha, po vend Sali Berisha, që absolutisht nuk marrë dhe rolin e ti për jetë gjatësin që kam politikë, po them po tisha Sali Berisha, duke ditë mbështetin që i kishtë në datë një dhe në 11 vetor, të jashtë zakonshme në demokratë. Përse po thonë që ka rënë më pas, ka ndryshuar, apo që si që, ja pra, do të them vetëm një fragment, ka? Unë do të shkoja dhe do të thosha, ku do të lulëzim bashkë ndeshjen në Hollandë, Gjermani, në Kinë, në Arabi Saudite, se kishte votat, e kishte rraf shtëpi, e kishte prezencë aty nga salla, edhe kishte hyrë te Partia Demokratike dhe sot demokratët ishin të lirë, po tisha unë Sali Berisha. Ku të donte ai? Parimis, donte të hapte kuvend, hapi kuvend, ku e doti? Do dhe një herë tjetër javës tjetër që të buden mendja, apo do të një tretër herë që të shplahet mendja, që është kështu. Po tisha unë Sali Berisha dhe atë që kishte mbështetje. Kalojmë te kjo. Mbasi iku zoti Basha nga Partia Demokratike dhe ato rreqe, ne kemi bërë dy mbledhje të grupit parlamentar dhe prandaj thash zoti Gjergj Gjokutaj, mirë është që ti ta kesh informacionin. Mos klasë vetëm në qërlish, që kemi folën në Partinë Demokratike në të grupë në prezencë doktor Berishës. Unë i pari kam thënë që të hiqet dhe ankimimi, të hiqet gjithë përjashtimet nga grupi parlamentar, pra të votohesh, të rikëtheshin gjithë kolegët, se në të nuk është... Se të hiqet ankimimi, Sajmir? Ha? Për se të hiqet ankimimi? Sepse në logjikën time Partia Demokratike është turpi i Zotit merret nga një gjyqtar apo nga 3 gjyqtarë. Bukur. Pra 650.000. Mimi. Si? Natë mbledhje. Në kryetarit grupit parlamentar dhe drejtuar të gjithë deputetëve. Po. Grupi parlamentar. Pra edhe me doktor Berishën aty prezent. Pra me Sali Berishën prezent.
siç kam kërkuar, që zoti Berisha duhet ngritej grup pune nga ata që kishte mbështetës, duke qenë se ran barrierat, i konsideronim strukturat ato që ishin bërë grup themelimit, jemi në sistemin se çdo gjë u bë për të që do të luajmë bashkë. E hoqëm. Atëherë, një pjesë e grupit demokratëve dhe një, do të thënë, atyre që ishin mbështesën doktor Berisha dhe ata të tjerë që nuk e kishin mbështetur në atë moment, të bëheshin një grup i përbashkët dhe të merrshin një proces ku Partia Demokratike të futen në shina nëpërmjet votës. Pra ne nuk kërkuam çoka, nuk kërkuam pozicione, ne ishim deputet. Ne kërkuam që zgjedhjet bëhen dhe kur njerëzit na shikonin tre deputet nga grupi i themelimit dhe tre deputet nga grupi quhesi dush grupin tjetër ti, atëherë do të bësh e vërtet dhe procesi në bazë. Do të thotë që nëse partia pas ka ndërmend të rregullohet. Dhe kjo mund bëhej, ne nisim diskutimet akoma pa u bërë zoti Berisha kryetari i Partisë Demokratike. Dhe që raport pra, nuk është vërtet që nuk i kemi thënë. Si? Mirë. Kur keni bërë ju këto propozime, në që raport numerik keni qenë me rithemelimin? Po që, ne kemi qenë, me një herë pas ikës do zotit Basha, për të thëmë, diku të nga 25 marsi, diku ato mbledhe, që të bëmja dy mbledhe bashkërisht. Po pra, po sa i si sepse sa i mirë duhet jesh i sinqer, mund të falderi për sinqeritetin, po duhet jesh deri në fund i sinqer, se një pakic, tre veta, nuk mund e 30 vetave të imponohen, sepse ju bëni platforma bashkimi si kur ishit qumica, dhe nuk pranoni të nështroheshit vullnetit qumica, tani, se ju... Tani u përsem që fa sa i mirë për resh, kemi e që me mos një ojë. Tu po jetë duke fol me sa i mirë për reshit. Por e sa i mirë, po ty kam parën, se ja them dhe tërve. Ta që ti e këtu, ti po merë përse... Edhe unë po të teve prime që ka bërë sa i mirë për reshi, po në gjoj sekund pra gjoj. Unë po të teve prime që ka bërë sa i mirë për reshi. Mos të thuaj, në takimi ishim atje dhe unë kam thënë këshu. Ti thuaj që ndrimi im është kjoj, bla. Le që bëjnë që të duhet tjerë. Që ndrimi im vazhdo në tjetë kjoj. Bravo, shumë mirë, ja, kjo është mua bet, kjo është bizet. Po jo, Ali Beaj, e ka për basën. Edhe një herë po të them. Fakt, nuk është çështje muhabeti ky, zoti Gjokute, është një çështje shumë delikate, sepse po vim te një çështje. Zoti Koreshi, për ta mbyllur, a ndjeni ju se me veprimet tuaja konkrete, si propozimet që keni bërë, si konferenca e djeshme për shtyp në kontekstin që po jetojmë, po ja shkurtoni ditët kësaj qeverisje që sipas jush po i nxin jetën shqiptarëve? Apo po e ndimoni atë të ketë artifica, jetë gjatësie dhe kolona është pesta, brenda opozitës, defaktorizime dhe plakë pishit e tjera? Po të përgjigjem, direkt. Në disa pikë pamje, lexohet në dytë këndvështrime, thash dhe njëherë, kjo mund të lexohet dhe është, pa tjetër që ju e shikoni, si ku ne jemi kamë në Kosovë Demokratë, ndërkohë që unë e shikoni një informë në njëre tjetër. Si, pikë nisje, pik nisje për të dhënë fund agonisë dhe mos bashkimit demokratëve. Si bekta? Ore, ne du të dim ku që ka këtë turur dhe si do hymë në këtë zgjedhje. Sepse unë si gjemësi jam jurist në zgjedhje, në qofë se ja për temë unë ikim gjithë deputetët, dhe zotë e libe nuk do njësër. Gjellet vetëm, për nuk do. Si do të registrosht? Pra në zgjedhje kandidate e Partisë Demokratike. Më kupton që ndodhë juridikisht? Po unë edhe zoti Sula, të dy jemi jurist nga kjo anë. Unë dua të di kush dhe si. A regjistrohet ky vendim? U regjistrohet për një mandatori? Po, shumë mirë. O çuna, u regjistrohet. A nuk do ndjeki ky vendim vullnetin e antarësisë tuaj, zoti Koreshi? Patjetër, më mendoj që po. Po është po. Dihet vullneti antarësisë. Po këtu pra ju sakrifikoni bindjen. Një sekondë, ju sakrifikoni bindjen tuaj për të dyzuar midis vullnetit të antarësisë dhe vendimit të gjykatës. Unë nuk dyzoj në asgjë. Nuk dyzoj në asgjë. E vetme gjë që më dan mu janë gjithë ta njerëz sot, kjo paktica sot që më dan është ajo pjesë që nuk e mendon, nuk ka mbështetur kur grupin e themelimit, nuk është bërë pjesë e Partisë Demokratike. Kjo është vetëm ajo që më marë. Sepse kanë kundështime të tyre, kanë bindet të tyre, kanë idet të tyre, dhe sot nuk janë përfaqësuar. Në pak nuk isha një pyetje për të dy, zoti Koreshi, edhe për ju dhe për zotin Gjokutaj. Duke u zënë me njëri tjetër gjatë gjithë kohës, vim të televizionin ju, gjem një gjë si kur ne jemi armiqtë e popullit, ore, të them dhe një gjë tjetër. Ne si pritëm se armiqtë popullit. Mënyra si flet gjencës, duhet se u zdu Partinë Demokratike.
Pra, unë nuk qenë se bazë. Gjecë është iftuar se ju nuk është pjesë të televizionit të shimë. Më gjohë, tek njerëzit, ky debati dhe ajo, dhe i fragmenti aty që delë, shkruhet në titura, për shemë, unë fola, por kam të në shumë gjera, se është janë për të hequr fare në kimimi, dhe para kuvendit, kështu fola. Por, te titra doli që vendimi, dhe zoti drejtasi. Ati rregullojm titrat me qenë fjala se ka një orë që është Ali Bey aty. Ta dëgjoni mirë intervistën se çka kam thënë edhe par ditë te kuvendi. Pra lidhe me këtë. Po un jam për këtë, po të dush, jam për këtë që të hiqet. Partia Demokratike nuk mund të zgjidhë gjykat. Po ne kemi përpara kësaj. Pra nuk kemi arritur dot konsensus gjatë gjithë këtyre muajve për turpin tonëre. Se nuk është për turpin e Tiranës. Për turpin ton që zgjatim jetën e Tiranës me gjithë këtë meselë që pëndon. Pra të faj, kemi të gjithë deputetët, nga i parit e i fundit. Në zoti Korreshe, duke marrë shkas nga takimi i dieshëm rreth 20 minuta i zotit Berisha me zotin Meta, fokusit të cilave ka ishen protestat dhe zgjedhjet e ardhshme. Çfarë pritet të sjellë kjo vjeshtë? Dhe nga ana tjetër, a duhet i trembet Rama një koalicioni të mundshëm? Si duhet ndihet për ballë këtë fakte? Tani të them të drejtën dhe të jemi sinqert. Unë jam për çdo, e kam thënë të gjithë deputetët koherent me ato që them. Unë jam për bashkimin dhe koalicionit me gjithë ato partijë që janë opozitarë me qeverinë. Pavarësisht se kanë qenë dje kanë flirtuar apo kanë qenë në pushtet me të, nuk më intereson kjo pjesë. Unë dua që gjithë ata që mendojnë ndryshe, gjithë ata që janë kundër kësaj qeverie, duhet të jenë në një kamp të bashkuar. Ndryshe nga zgjedhjet e fundit 25 prillit, ku ai moment, mënyra se si u bë ai kod zgjedhor, ne na penalizoi. Dhe kse kush e bëhet e kodë zgjedhore, ajta gjejmë pastaj, por ne na penalizoj si demokrat, Partinë Demokratike penalizoj, po të ishe në njëtin grup, po të kishe marrë dhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, sa do të ishim 69-69 dhe vetëm dy kandidatë të ndoshe do të kishin bërë dy diferencen, pra do të ishim në tjera raporte numerike në parlament. Pra jam, nuk ngjitet ky gap që ka ndodhur, pra kjo ndarje që ka mes demokratëve, pavarësisht të gjitha partive të tjera opozitare, pavarësisht se i nuk e mbulon dot këtë numër, por edhe për një gjë tjetër dhe në opinion dhe për pjesën gri. Pse? Është shumë e rëndësishme që partia të jetë unifikuar në bazë, sepse nuk është se janë vetëm njerëzit, janë ndarë struktura, janë strukturat ato që kërkojnë votë. Strukturat ata që njohin elementet në bazë se ku kërkojnë votët. Janë ata strukturat tona, ta themi në mënyrë më të shëmtut, janë jo patronazhistët, po do të thoshë njerëzit që bëjnë punë dhe që njohin terrenin, aty ku kërkohet vota, kush na e votën. Janë ata njerëz që përgatisin komisionerët për qendrën votimit. Kemi qartë strukturën se si funksionon. E më kupton, po do të pjesa gri, e disa kanë reflektuar, po të jap shembullin konkret 6 marsi për të kthyer. Ne morëm në 25 prill 17.100 vota si Partinë Demokratike, kurse të dy kandidatët tonë dhe Ilir Themelimi dhe kandidati për të stacionin për të zyrtarë, po se ti më si ti qyr, nuk i kapën dot këto vota të dy së bashku, pra ishin gati 3.000 vota më pak. Pse? Sepse pjesa tjetër nuk na beson, pjesa gri nuk na beson, demokratët nuk na besojnë se thotë ju jeni për vend, luftoni për vend 2, vend 3, sepse kanë qartë që Partia Socialiste po nuk që e unifikuar dhe po nuk ngrit fryma, nuk fiton. Unë e shikoj pozitivisht gjithë takimet pa tjetër. E kuptoj. Po ne negativisht, pse nuk bëhet thirrje? Ore, tani ne takojmë me Metën, takojmë me gjithë, ku diun çan. Ore, biri të Allah takojnë gjithë demokratët, takojnë gjithë deputetët. O Allah, kanë çon njerëz dhe thua ne rrim bashkë vëlla, se kjo është e keqja. Ne në kuvend rrim bashkë. Me o erti, ku diun me drejto, me kët dush ti rrim bashkë pim kafe atje. Edhe nuk u takojmë dot për të bërë një punë për PPD-n. Apo kjo është turpshë pastaj. E qartë. Gjokuda, do e kishit një koment për kampin e bashkuar opozitar, apo të vazhdojmë me pyetjen e fundit për Korreshin? Po bashkimi është vullnetar, mund ta thash, Flavio. Është edhe çështje bindjesh dhe në këtë kontekst, zoti Korreshi, ma lejoni një pyetje burrash. Zoti Flavio. Se na mbytën këto burrat e malësis, le ta bëjmë një pyetje burrash fushë. Në kodre. Fusha se bëjt do t'i shkere, pra njës, hajt vazhdojt. Në garën, me shumë seriozitet kjo, në garën për kryesimin e Partisë Demokratike, vota e Sajmir Koreshit, shkon Sali Berisha apo Enke Lejda Libeaj? Votën për qa, për kryetar për dhe? Për kryetar, Sali Berisha, Enke Lejda Libeaj. Unë do të da qoja për Erita Tabakun. Edhe një,
Edhe një, zbresim, zbresim nga piruetat, jemi skandal me kohën. Këta janë, noti, edhe unë do e qoja për Margaret Thatcher, po nuk e kemi në trend. Sali Berisha, atëherë, unë po... E ke leta li bejaj? Unë di që, prandaj du të japim një zgjidhje gjykatës për bindja ime, kemi gjithë jetën që të bëjmë tifozëri për Sali Berisha. Jo, jo, bindje votës sot. Një sekund, pra, ta them një sekund. Përveç kalurës tonë familjare, timës dhe të bashkëshortes time, që të komës ka gjithë të eshtra, e të parve të saj, më burg me 25 vjetë, po ashtu dhe prindit e mi që nuk venit do të... Zotë Koreshi, nga Lushnja, nga Lushnja më ka ardhë kjo pyetje, janë shumë nga Lushnja që ma shkruajnë. Sajmir Koreshi, kë voton? Për kë e ka... Do të them dhe... Ma thëmë me një emër, nuk janë për posa, jo ma thëmë me një emër. E di, po ku të sem pras njëri, nuk bëgjel qefete? Fare, fare. Unë nuk jam këtu për të pasur qefe dhe atër mbetje. Atër, e di pse, po të them, sinqerisht, në këtë moment, pse e them këtë? E di pse ishtë vim përgjigje ime këshu asë njeri? Sepse në këtë moment, cili doj që të ishte kryetar nga dëtë bërë, si Berisha dhe si LIB, do të kishe probleme për gjithë të ndasjet madhe që ka ndohet. Kjo është e gjitha, kjo është pjesa. Pasa e kam në shpirt është tjetër gjë, por logikisht, sot, po të ishte votimi, unë do të them që të dy duke qenë se janë pali ekstreme, të cilat në i farë mënyre në anët e murë, njëra palë ka godit tjetër dhe tjetër atë tjetër, në këtë moment duke bënë mirë bashkimit demokratë. Kjo ishte përgjigje ime, qofse dojë përgjigje tani dhe realisht sinqerë, asë njëjë nuk dhe votojnë. Oke, Gjokutaj, ju nuk e keni sigurisht një të drejt votë në këtë moment, po kisha nevoj për një vlerësim tuajnë për atë që dëgjuam. Më bënë shumë qudi se një njeri i cili nuk voton për asë njeri, nuk i bëjnë kamë të shkojtë i gjukata. E qarë. Në fund të fundit i bje që janë të një segmenti. Dhe i prandaj... Po basë të përta sullën kretarë. Po lere, o sa i mje, po lere da sullën kretarë. Mi më mirë, a e shko. Kjo dalohet që ishte i përgjitë shumë serioze, zë të koreshëm. Por shiko, Flavio ka një gjë. Këtu nuk, në gjukatë nuk është si ambasada që aplikohet për vizë. Dhe nuk dihet do të japi vizën apo e ambasada. Ky është një vullnet dhe personat që shkojnë duke që e çan akullin zoti Koreshi me kolegët, këta janë të pasqaruar për vete, kur nuk mund të jesh sqaruar për vete, nuk ke çfarë i kërkon. Unë jam avokat dhe unë pas studiuar dosjen dhe pa bërë një mbrojtje dhe pa ditë elementët e saj, s'kam çaj kërkoj gjykatës. Atëre, imagjino personi i cili nuk voton as Bashën, as Berishën dhe shkon vërtet para gjykatës. Në emër të askushit. Zotrinj, unë ju kërkoj ndjes për ulësisht, kemi shkatruar skaletën, duhet të kërkoj ndjes edhe atyre që na mbështesin çdo mëngjes. Zoti Koreshi, zoti Gjokutaj, ju faleminderit për kohën. Ju falenderojmë. Faleminderit. Na duhet me urgjencë të falenderojmë edhe djem dhe vajzët e Impunto Cafe Il Dolce Gusto del Caffè, gjithashtu edhe sallamërit tonës, të cilët na mundsojnë të vim çdo mëngjes te ju. Tani do ju lutem ti falenderojmë disa tjerë. Shkurt në përmjet një shkëputje publicitare, rikëtemi pastaj, ola, falinderit për kohën. Ishte një kënajsi. Pështetë.